ndahet nga jeta politologu i njohur ish këshilltari i presidentit të Kosovës. Është ndër nga jeta gazetari, analisti, politologu nga Kosova Ramush Tahiri. Tahiri ka shërbyer si këshilltar politik i presidentes Kosovës Atifete Jahjaga. Ai ishte edhe nënkryetari qeverisë në ekzil dhe këshilltar i ish-kryeparlamentarit në Gjadaci. Ai la pas gruan dhe dy fëmijë. Në Kosovë është vendosur të mbahet një mbledhje komemorative në nder të tij. Ngushëllimet për ndarjen nga jeta të Tahirit i ka shprehur dhe ish-presidentja Jahjaga. Me pikëllim pranova lajmin për ndarjen nga jeta të mikut dhe ish-këshilltarit e bashkëpunëtorit tim Ramush Tahiri. Ramushin kaluam nëpër batica e zbatica politike gjatë kohës sa isha presidente e Republikës. E çmoja për maturinë e tij dhe besimin e palëkundur se mund të zgjidhen problemet edhe kur ato dukeshin të pazgjidhshme. Na la një njeri i urtë, i sjellshëm dhe fisnik, ngushëllim e familjes dhe miqve shprehet ajo.